أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تندروار të pranishëm në këtë gjami, vazhdojmë e mësimet dhe porosi që i marim nga libër Riyadu Salihin të imam Nevevijut, rahimullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmledhur ajete nga Kur'ani, fisnik dhe hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Jemi në kapitullin që flet për sharimin e rrugëve të shumë të të veprave të mira. Hadithin e pest me radh në këtë kapitull apo hadithin 121 që nga fillimi i librit. Edhe këtë hadith në rafen imam Nevevijut nga Ebu Dherri radiallahu anhu thot u anhu kale li nebiju sallallahu alaihi wasallam la tahkiranne minel ma'rufi shej'a walau an telka e khake bi wajhin talikin rawahu muslim. Një hadith që shpesh herë e kemi përmend para ligjëratës së ditës së hënë si përkujtim dhe këshill për besimtarët. Thot Ebu Dherri radiallahu anhu më ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mos e nënshmo asnjë vepër të mirë sado që është e vogël ajo. Ola tahkiranne minel marufi shia walau an telka e khake bi wajhin talikin spaku kur takosh me vlaun tënd të takosh i busqeshun me te. Pra hadithi shkurt dhe i futën në kapitullin që flet për rrugët e shumëta të veprave të mira. Që do më thonë se çdo vepër e mirë që të mësohet ta bësh bëje pa marrë parasysh se është e vogël ajo. Madje nëse ndodh që ti takohesh me një vëlla besimtar musliman, ti buzëqeshësh atij, edhe kjo është vepër e mirë. Do thot edhe sjelljet reciproke të njerëzve. Edhe komunikimi i njerëzve me zveti. Edhe bontoni i komunikimit të njerëzve me zveti. Edukata dhe sjellja kur takohen besimtarët me zveti janë prej veprave të mira. Që shumë kush i prej nesh mendon se ato janë asgjë. Për shembull, shpesh ndodh kur takohen dy musliman, takohen tu shajt. Pra shajt nëna njëri tjetrit. Takohen ditëri pa e përshëndet njëri tjetrin. Pa e pyet për gjendjen dhe hallin që e ka. Thjesht, do thot, si je, çka bën, pa e vet, pa i dhon selam, pa i dhon përshëndetje, pa e pyet hallin si e ka. Do thot, fatkesisht te një pjesë e madhe e rinis mungon edukata e komunikimit gjatë takimeve me zveti. Dhe ky hadith neve na tregon se muslimani është social. Nuk është i izolum nga shoqëria. Përjeton me familjen e vetë, me rrethin, lagjen e ti, edhe shoqërinë e ti. Ndikon në shoqëri dhe ndikohet nga shoqëria. Komunikon me ta si pas porosive të Allahut Dhul Gjelal dhe si pas mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe vazhdimisht e ka parasysh se komunikimi i ti me vllaznit e ti duhet jetë që në start me zemër bardhësi, që në start pa paragjykime, që në start me mendime të mira, që në start me një shenjë konkrete të mirëkuptimit që ka ky me atë dhe ai me këtë. Ajo është buzëqeshja. Buzëqeshja
Nëse e marim e shërim figurativisht, i njënë si kurse, kur ka e rësir përshka këtë rejve që pengojnë dilin, vranësi, mrola, largohen ato dhe del dili, kjo është busqeshja. Andaj besimtari nuk duhet me paracit para vllau ti besimtar nervozën e ti, i dhnimin e ti, vranësin e ti në fëtyr, rësirën e ti në fëtyr, por duhet jetë shfytyr në dritur, i busqeshën, duke shprek gëzimin që ka në jetën e vetë të përgjeshme. Edhe me ketë e disponon atë dhe le përshtypjet mirë të aj dhe kryon një takim pozitiv dhe efektiv me steje edhe ati. Pra, porosit dhe mësime që miren nga kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse është i shkurt, janë të shumta. Mjafto që besimtari të ndjek rrugën dhe mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke mos nënshmu veprat e mira, sado që janë të vogla ato. Pse? Se populli thot gur-gur bëhet shtëpia. Edhe gur-gur bëhet mali. Pika-pika mbushet pusi. Të gjitha veprat e mira, sado që janë të vogla ato, bëri. Se sot e bën një vepër të vogël, të mundshme, e Allahu Dhul-Gjelal të ndihmon që nesër të bësh një vepër të madhe, që deri dje ka qenë e pamundshme për ty. Dhe kështu duhet vazhdon botkuptimi jonë mbi fen. Nëse sot ki mundësi më bën një vepër të mirë, po ti duket e vogël, bën e mos e len, mos lejo me të mashtru shejtani me thonë se kjo është e vogël, pa e lo se ka me bën një tjetër më të madhe nesër. Se ti që e lae këtë vepër të vogël të mirë sot, nuk i ki sytë me bo nesër një vepër të madhe të mirë. Se ku të mashtu e shejtani me një vepër të vogël e s'la të bësh, di qka me novaj, ka me të lanë të rahat me bo nesër atë punën e madhe, vepërën e madhe të mirë, nuk lenë. Dhe për këtë shak, edukimi më i mirë i muslimanëve në fe është çdo ditë që të ipet një mundësi për të bo një vej për të mirë, bëne, pa marë parasysh sa është e vogër, sa është e madhe. Kështu e porositi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ebu Dherrin, dhe i tha, wala tahkirenne, la tahkirenne min el marufi shea, mas e nënçmo asë një vej për të mirë, sa dhe që është e vogër aja. Do të në mesin e veprave të mira, e futi edhe një sjellje, një kodeks të sjelljes, se besimtarët me vllahun e ti, ajo është busqeshja në takimin mes tyre. Dhe kjo ndërlidhet me porosinë e Allahut Xhelal, ku thot: "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Atë që vaje pejgamberi i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, merreni, e atë që vaje ndalon, largohuni prej saj. Pra kjo porosi ja ka thonë Ebu Dherrit direkt, pa e nuk është vetëm për te, është për te, edhe është për na, edhe ka me qenë për besimtarët që vinë pas nesh. Normalisht, kjo hadith mes tjerave, e nxit besimtarin mos me i prolonguë veprat e mira. Mos me thonë do ta bëj, e kam në plan. A mundesh me e bo, sot po, bëne, dhe kur mos e lën mas dore. Fatkesisht, sjellja e muslimanëve sot, për shkak të ignorancës, për shkak të edukimit të gabuar, për shkak të keq kuptimit të gjërave, shpeshherë me zvet i krijojnë momente të raporteve të elektrizuara, raporteve të vranësirave dhe mrolave me zveti, të raporteve të mungesës e respektit ndërsjellët, mes nesh, me ata që janë më të vjetër se na dhe me ata që janë më ditur se na.
Na mungon sjellja. Pse, nëse dikush për nesh një meselje ka kuptuar ndryshe prej teje, ti nuk mundesh me pretendu se kretë vërtetën e zotnon ti, je pronar i kretë vërtetës ti. Për shkak se mosha jote është shumë e re, ti s'mundesh me pretendu se kretë qka është hak ti e din, edhe e thu, edhe e punon, se i shumë i ri. Mundësit fizike tuja janë të kufizume, s'mundesh me i ditë të gjitha gjërat. Dhe për këtë shkak, jepi mundësi edhe tjetët me pas të sakë, edhe edukoje vetën tënde, shokët e tu, rrethin që janë me ty, ata që të dëgjojnë që, të kesh, që të kesh edhe të kenë sjellje të mirë me të tjerët, që të respektohen besimtarët dhe të lidhin me zveti, të zbatojnë ata që është përmend këtë hadith dhe ka përmend para kësaj Allahu në Kur'an vëllëzrinë islame. Që dha këtu ne, mos e nënçmo asnjë vepër të mirë, sa dhe që është e vogël ajo. Spaku kur takosh me vëllahun tënd, vëllahun e gjakut, vëllahun e shtëpisë, jo, vëllahun tënd do të thonë besimtar. Lidhja e besimit është lidhja më e lartë. Dhe këtë normalisht para se gjithasht ne ka tregu Allahu në Kur'an ku ka thonë inna mel mu'minuna ikhwatun. Me të vërtet besimtarët janë vëllezër me zveti. Dhe këtë lidhshmëri të vëllezërisë islame na duhet me rujt në nivelin më të lartë. Sepse vëllezëria islame është ajo armatura që e lidh pllakën e shtëpisë. Nëse mungon, ti mundesh mi pas shtyllat e forta, muret e mira, mirë për nëse mungon e armatura që e lidhë plakën e shtëpisë mirë, dhe thot e shtëpi nuk është shumë e fort. E armatura e ndërtesës e islamit sot, i është vëllëzëria islame. Dhe për këtë shkak, njëra prej veprave të vogla që kontribon për të shtu, për të shtu ato shufrat, hekurat, në atë armatur është edhe buzqeshja e besimtarit me vëllahun e ti besimtar. Mendimi i mirë për te, kujdesin dhe i ti, dalja ndim çdo moment kur ka nevoj, folja mirë për te dhe mos përgojimi i ti. Këtë janë pjesë të një edukate që fatke si sot mungojnë të tritë. Mungojnë të tritë. Mirë po ajtë zë është sot i ri dhe i vlonë gjaku, haron se nesër ka mu plak. Edhe atë që se ka dhonë sot ajtë ndaj tjetëri, që është pak ma i vjetër se ajtë, ka me kërku nesër për tjerëve këtë botë ma i vjetër se ajtë, e s'ka me gjithë. Pse? Se qka të mjëllë i shkorë? Qka të japë i shmerë? Nëse sot të si i ri s'ke dhonë sjellë, edukatë, kulturë, respekt, ndaj tjetëri që është ma i vjetër se ti, mos prit nesër dikush me dhonë ti respekt, kujdes, kultur, edukat. E trit shpesher e harojnë këtë gjë. Andaj, se cili bab, se cili nan, se cili hoq, se cili arsimtar, se cili i vjetër, duhet me i këshilu trit me këshila që u bëjnë dobi atyre në dunja dhe u bëjnë dobi ditën kur dalin para Allahu subhanahu wa taala. Pra, me këtë shtohet vëzëria islame edhe vërtetohet ajo që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, el muslimu ahul muslim, la yadhlimuhu, wa la yakhdhuluhu, wa la yahqiruhu. Besimtari është muslimani, është vla i muslimanit. Nuk i bën zulum, nuk e tradhton dhe nuk e nënçmon. Shukoni, nuk i bën zullum. A sahar na i bëjmë zullum njëri tjetërit. Nuk e tradhton kur është në zorë me i nejtë afër, kur është në zorë me i dhënë këshillë të urtë, kur gabon me ka për krahi, mës me lonë me vazhdu me gabu. Jo me u tërhek ti piti, mës me tradhthu e që ajo është. Jo veç ka shi armikut, njeri,
Po edhe ka sharmiku të shejtan, më smelon, më ro. Se cili pineve rëshet, se cili pineve bjerë, ama kur e ki një vla tonin sinqert, ka për krahit man, nuk le më ro. Kur e ki një vla sinqert, edhe nëse i bije, a i të merë edhe të qëmë, të merë me veti, nuk le me mbet i rëzumë. Edhe nuk e nënçmon besimtari vëllahun e ti. Se cili ka një dituri, se cili ka një vepër të mirë, se cili ka një kapacitet, se cili e bën një hajër. Ska nevoj mu nënçmu kërkush me kërkan. Edhe zduhet na me lonë shejtonin që me bo pjesë muhabeteve tona filoni dhe faloni. Dhe të vazhdimisht jetë pjesë e muhabete tona unë edhe ti, që jemi këtë me gjithë. Unë sa di, ti sa dinë. Unë sa bëjt, ti sa bën. Unë sa thras, ti sa thrat. Unë sa kontribuj, ti sa kontribon. Që këtë të kojmë. Se po u ndreqen na, që jemi këtu në gjami tash, ndreqen edhe se cili pineve ka një 5, 6, apo 10 tjerë. A më na ketëve me abu ma veti 100 vetave, 500 vetave, 1000 vetave, nuk i ndreqen ato, nëse nuk janë këtu. A më nëse na ja bëjmë ma veti në vetës tonë, mund të ndikohemi, e ndreqim edhe të ecim për para, insha Allahu tal. Pra, busqeshja e besimtarit, karqivllahut i besimtar, tregon një edukat të lartë, që duhet të posedon muslimani karqivllahut të ti, për të homogenizue shoqërinë muslimane, për të lidhë fort me zveti shoqërinë muslimane, si ku që tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, el mu'minu lil mu'min kel bunyan, i e shudë du ba, u buhu ba, ba. Besimtari, për vlaun ti besimtar, du tjetë i lidhën me të ngusht, si kurse lidhën dërtesa me tullat, edhe i gërshet e gjishtat kështune, dhe thanë këtë formë. Pra besimtari, duhet tjetë i lidhën me vlaun ti besimtar, në këtë formë, që mës mund dikush të ndërhyn me styre, edhe të dopson lidhë shmërin e besimtarve me zveti. Normalisht se kjo busqeshje i qel edhe zemat mat lidhu në ndry, mat mshelu në ndry dhe kryon një dashuri dhe respekt të ndërsel të besimtarve me zveti. Del qesh se prej formave të komunikimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me sahabet ka qenë edhe ndalesat, pra s'ka qenë veç përshkrimi i gjennetit, apo përshkrimi i gjehenemit, apo të rëgimi i vlerave të mira, vlerën e veprave të mira, por ka pas hadithi që dhe mos e bën këtë. Që kështë këtë rast, i ka dhe e budherit, mos e nënçma veprën e mirë, së dhe që është e vogël aja. Në kanë herë, edhe kështu ndodhë kjo me fëmijët e tona, nuk e themi na mos e prek rrymën, nuk e themi na mos e prek shporetin, fëmijëve, dhe dasht e pa dasht, mënyr e edukimit është mi të reguhe ati që nuk din, mëse preket, mëse bënket, se kjo është e rezikshme, e damshme me pasoja për ty. Se kanë herë në balafaqojmë situata që ej, mësë thuj, mësë duhet me ndalu për të keqes njeriun, ma aqë sa mundemi dhe ma aqë sa dim. Edhe kjo është mënyr e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, se cili musliman du t'ja bën vetës detyr që shokve të ti, kolegve të ti, familjes të ti, që t'ja tregon apo t'a nxit në veprat e mira. Shikoni, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë shumë këshilla, shumë porosi. Nuk e ka haru të folë edhe për busqeshje. Kur krahasojmë na akiden islam e besimin, edhe busqeshen ka dallim të madh. Mirë po, pse feja islam është e plot, siç ka thënë Allahu dhe xhallahu në Kur'an, el-yawma akmaltu lakum dinakum, sa dua plotsova ju e fen. Atë edhe busqeshja është pjesë e fesë. Edhe çaj pejgamber sallallahu alaihi wasallam që foli për akide, për besimin islam, foli edhe për busqeshjen, edukatën dhe sjelljen e muslimanëve mes vetë. Dhe normalisht na duhet vazhdimisht të tregojmë njerëzve vlerën e veprave të mira ose veprat e mira,
se tu i tregue, ato bëhen dhe përhapën në mesin ton dhe normalisht se cili mundot me zbatu më atë sa mundet. Gjithashtu prej gjërave shumë të rëndësishme që duhet me pas parasysh muslimani, është futja e gëzimit në zemrën e vllaut të musliman. Edhe normalisht, kjo është një element që fatkesish në mungon shpesh. Ti nuk të kujtohet, ndoshta me gëzu një vllaun tan me një surpriz dhurat modeste. E mës flasim për diçka më të madhe. Pse se egoizmi edhe humbja në hapa është shumë i pranishëm në kohën e fundit që njeriu nuk mendon për tjetrin. Edhe pse as sa mendove ti për tjetrin, as që më tepër mendon Allahu për ty. As sa më shumë ti mundohesh të ndihmosh vëllahut tan, as që më tepër Allahu të ndihmon ty. Andaj kur do ti me bëj një punë të mirë për vete, bën ja tjetrit. Se më shumë se ajo dhe më sigurt se ajo ka me të dhon Allahu ty. A nuk thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu fi auni al-abd ma dam al-abd fi auni akhihi. Allahu është në ndihmën e besimtarit përderisa ai është në ndihmën e vllahut ti. At ka shkuar në një ndërmend me menduar si metodë për të arritur qëllimet tuaja, ndihma vllahut tan. Kontributi për te, që të çelësh derën e xhairit atij. Jo vetës ati. Pse? Se dikur munohesh për veti, mundësit e tu janë të kufizume. Kapacitetit jetë intelektuale është i kufizume. Përvojët është e kufizume. Në unë atë mirë që do t'i mja bo vetës, është e kufizume. Dhe dhe tjetë sa tjetë, nuk mundet ma arritë maksimumin. Ama ti, kur ja bënë që atë mirë të kufizume, vla u tanë, ja ndihmonë ati, ja qelderë në ati, ja pëkrahat, dhe vjen dhima prej kujt, për Allahu që s'ka kufizime, që mundësia ti është absolute. Edhe tash normalisht kur ta qelë derën Allahu dhe gjera ta qelë derën e plot, në ketë të dikrahët e derës të qelë, edhe të ndimon në mënyrë absolute që ti nuk mund është me paramendu. Për këtë na kanere habitemi duke mendu për vete, edhe humbim edhe vetin edhe tjertë. Mendo për tjerët, duke u bo mirë dhe duke u aqel dyrët e kherit, që të mendon Allahu mirë për ty dhe për të qelë aj dyrët e kherit, e dalimi është shumë i qartë edhe shumë i madhë. Dhe për këtyre gjërave është që të mundohesh vazhdimisht ta gëzosh një vëlla tëndin besimtar, ta gëzosh. Se cili për neve ka ndë një dëshirë specifike, ka ndë një andër specifike. Mendo që të bosh të aj kalorësi i cili do t'ja sjellë atë andër t'ja bën realitet. Shembull, dikush, edhe pse fatkesish pak janë ata djem edhe ata vajza, që kanë dëshirë të flakt me kry fakultet, po s'mundën për shkak të gjendjes ekonomike. Dhe ti e din, bëhu ti aj që ndesh me mundësit e tuja, ndesh me mundësit e tjerëve, po bëhu ti aj që do të vishë të sjellësh një kovert, një dhurat, një zarf, ti thosh ja parët e shkollimit tanë. Dhe ajo që deri dje ka qenë ëndër për te, sot fillon të bëhet realitet për te. Ose dikush ka dëshirë për shembull të realizon një zanat që e din. Mirë po, është, nuk ka mundësi për shkak të mungesës së mjeteve. Edhe ti bënu ai që ja sjell si surprizë dhuratë ato aparat ose ato mjeti që i duhet, me thonë që dhurat prej me ose prej filon, prej vistekut, ta realizosh atë andër tonë që kiti iluzion. Apo format të ndryshme, dhe edhe qefe po se janë, qefe halal. Mëse e vetën tonë të mundoshë, ta gëzosh një vla tonë dhe në besimtar me një vepër, ose me një gjest të mirë. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të regon se prej veprave ma të dashuna të Allahu është idhalu sururi ala kalbi muslimin, të futish gëzimin në zemën e vllahut tanë musliman. Që dhe na është fatkesish e kundërta.
Na kemi qef mi mërzit muslimant, mi shqetsu muslimant, mi trishtu muslimant, jo mi gëzuata. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndalu çdo gjë që e trishton besimtarin. Ka ndalu. Bile për shembull, në përpara që kanë përdorur shkopin, domethënë për murujtë, për mu mështete, për... Nëse shkon ti në befasi për mbrapa, ja merë shkopin, edhe trishtonat. Ta ka ndalu për nga meri sallallahu aleyhi sallam një zotit. Dhe ka thonë, nëse, askush për juve, mos t'ja merë vlau ti shkopin në loj, apo zisht. E nëse ndodhë dhe t'ja këthen ati për mos me trishtuatë. Tash për shembull, kjo nuk përdoret se nuk majnë shkop njerëzit. Ama çdo formë trishtimit, shqetësimit që mund të ndodh vllau tan, shoku tan, do e ke ndalume. Bile pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk i lejohet la yahillu li muslimin an yurwi'a muslima. Nuk i lejohet muslimanit ta trishton muslimanin. Ta shqetëson muslimanin. Pse? Se qëllimi i besimtarit është me përhap gëzim dhe lumturi mes njerëzve, jo trishtim dhe shqetësim mes njerëzve. Edhe gjithë na ndoshta kemi vërejt. Kur vjen një lajm i mirë, pak janë ata që kanë qef me përhap lajmin e mirë. Edhe më gëzu si e gëzu ti, më gëzu këtë musliman. Shembull, mirët vendim i jepet një vend për xhami muslimanëve, nuk gëzohet shumë e shumë. Për shembull, i mirët një vendim u lejohet vajzave muslimane me shku me shamia në shkollë, nuk e bën shumë të madhe, nuk të le për shtypje shumë ti. Mirë po u bën një keqe, më një arkit dënjon e mushe, e ja keni që ka ndodhë. U bën një vështësi, kej dënjon, për hapi lajmet e mira, gëzëj besimtarët, mos i shqetëso se bol kanë shqetësime dhe mërzia. Umeti islam sot ka shumë plagë, të gjitha plagët i rrëdhin gjak. Më shko t'i ala me lëndue edhe psikikisht edhe shpirtnisht umetin islam muslimanat. A i plagët e veta i ka, shesimet i ka, vëshesit i ka, ti mundo që me mbjell gëzimin dhe me përhap lumturin në mesin e besimtarve. Zotën, Allahu dhu gjelal, kur flet për banorët e xhenetit, si përshkruan ata, i përshkruan të buzëqeshun, duke u qesh me zveti, pse se normalisht është kulmi i gëzimit hyrja në xhenet. Por besimtari i devotshëm përjeton xhenetin dynjë para se me përjetu xhenetin ahiret. Andaj nga goja, mendja, zemra e tij dalin vetëm emocione, fjalë, këshilla, ide pozitive, me të cilat gëzohen muslimanët dhe përhap gëzimin mes tyre. Andaj Allahu subhanahu wa taala çka thot: "Wujuhun yawma idhin musfira, dhahikatun mustabshira." I kanë fytyrat e shëndritura ku atje ku do të jenë në xhenet. Dhahikatun të duke u qesh, mustabshira duke prit myjdet për Allahu dhu gjelal, myjdet e lajmeve të mira. Dhe kështu du të mu edukuna si musliman. Edhe sot, duke shka muslimin në hoqë. A sot për më folë ti mua për gëzim, a sot për më folë ti për lumëturi, a sot për më folë për hare kur umeti islam vazhdimisht derë dhe gjaku i ti, anën banë botës, gjaku ma i lirë është bo gjaku i muslimonit, po thamë sot, ti tjesh i gëzuar, sot ti tjesh dhe më thonë njëri me hare, pse? Sepse këto janë fillimet e ndryshimeve të mëdha në umetin islam që paralajmërojnë një ardhje edhe një ditë më të mirë për islamin dhe muslimanët në botë. Në bazë të shkafit, në bazë të porosive të Allahut dhe habereve nga Zoti dhe habereve nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj habereve nga jeta e përditshme e muslimanëve. Padyshim, pa kur një farë dyshimi se ditët e bardha, ditët e mira, veç janë duke ardhë. Edhe normalisht se para sabahut është mas shumë titer. Edhe mas çdo
vështirësie të madhe vjen lehtësimi. Edhe ditët e bardha dhe të mira janë duke ardhur për umetin islam, edhe këto janë të qarta për secilin njeri, madje edhe për jo besimtarët. Dhe për këtë shkak ata i shpeshtojnë sulmet, edhe i ashpërsojnë sulmet, edhe i pengojnë projektet, mirë po, ajo që ka vendosë Allahu Dhul Gjelal, ka më u realizue, dhe askush nuk ka mundësi me pengu realizimin e asaj që ka premtu Allahu Subhanahu wa Taala. Dhe për këtë shkak, besimtari do më thonë vazhdimisht duhet me qenë optimist, edhe me ndihmu të mirën dhe me përhap të mirën, dhe me përhap gëzimin dhe harin në mesin e besimtarve. Prej gjërave që nxjerrën nga ky hadith i vogël, gjithashtu është që deshesh rahmeti i madh i Allahut për besimtarët. Për shembull, dikush prej neve ndoshta smundet me bo xhihad. Me dal vet dhe me pasun e ti me fliu për hir të Allahut xhallahu xhelal. Pse? Po në rond e madhe, smundet se cilin njerë me bo. Rahmeti i Allahut nuk të kalon ty jashtë, edhe të kalon mrena, edhe të ti smundesh me bo xhihadin, punën më të madhe. Po ka vënë bosh qeshë muslimanit edhe kjo është për ty sadaka. Dot ka bë lloj lloj veprash të mira që për secilin shtres, për secilin shtres, për secilin njeri. Kush çka mund të më bë banë? A ka dobi, ka dobi edhe për asaj. Ka bereqet edhe te ajo. Edhe ajo ka më ndihmu ecën përpara të umetit islam. Ama normalisht të e bëhë të vogënë, nëse e bëhë në të madhen, e më të madhen dhe i sa të mirisht dhe të kulmi. Kërësora është që, delë sheshë rahmeti Allahu Dhul Gjelal në njerëzve, që nuk kalon vepër të mirë, e paja të regu umetit islam. Sa që Selman Farisiu, radi Allahu anë, dhejke, nuk ka gjë, e cila në qënë gjenet, a nuk ne ka të regu për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Dhe nuk ka gjë që në qënë gjenem, es ne ka të regu për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Ma gjë thot, hypi një ras për nga meri sallallahu aleyhi vësallam dhe filloj me të regu e gjdo gjë që kishtë të bënd të mene. Sa që filloj me fol edhe dobin edhe domin e shpenz dhe që fritoj në qilë. Dhe të gjitha gjëra që neve na duhen i kemi në Kur'an dhe i kemi në sunet për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Neve në mbetet të imësejmë ato, dhe normalisht masit i mësojmë t'i zbatojmë ato dhe pasaj t'i thrasim të tjerat në këto virtyte të larta dhe këto vepa të mira. Pra rahmeti Allah të është i madhë dhe ka plonë gjithdo gjë. Sikur që ka thonë Allah në Kur'an, wa rahmeti wasi'at kulle shej, se mëshira ime ka plonë gjithdo gjë. Dhe neve në mbetë që të futemi në mëshirën në Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe të mundohemi të zbatojmë vepat e mira të mundshme për ne. Sot që të ne qelë Allahu Dhul Gjelal nesë dherën e veprave të mira që deri sot ka qenë e pa mundshme për ne. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha porosin dhe këshillën e Ebu Dherrit radhiyallahu anhu duke thonë la tahkiranna min al-ma'ruf shay'a, mos e nënshmo asnjë vepër të mirë sado që është e vogël ajo, walau an talqa akhaka bi wajhin talik, s'pa kur takosh me vllahun tan, takoj i busheshën me te, rregulloj raportin tan me vllahun tan duke të regu sjellën islame, si që ka porosit për nga meri sallallahu aleyhi vësallam, për të fitua rahmetin dhe bereqetin Allahu dunja dhe shpërdimit e ti ditën kur dalim para Allahu Dhul Gjelal. Usim Allahun, na e përkajrë dhe bereqet në dunja dhe në ahiret, na e djetë të dobishme dhe vepra të mira, usim Allahu Dhul Gjelal të zbarë zemrat tona, të zbarë mendjet tona, dhe vazhdimisht në bënd pishtar të veprave të mira dhe projekteve të mira për të fitua rahmetin dhe bereqetin e Allahut ذو الجلال والله تعالى أعلم صلى الله على محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين واغفر له كل ذنب يخشاه يوم القصاص